të shtunën uragani Bloomberg në Pukë dhe Fusharës. Lideri i opozitës Tulzim Basha në orën 11 prezanton në sheshin e Fusharësit kandidatin Gzim Vata. Në orën 12 sheshi i tërbunit në qytetin e Pukës, nën entuziazmin e demokratëve do të pres zotin Basha, cili bashkë me prezantimin e Rok Dodhajt, sjell dhe lajmin e fitores së Partisë Demokratike në mbarrëtin e Pukës. Dega Puke Partisë Demokratike, fton antarët, simpatizantët si dhe mbarë mbështetësit në takimin që i përaprin fitore së madhe të 21 qershorit. Të shtunën 9 maj, Lulzim Basha në orën 11 në Fusharës dhe në orën 12 në Pukë. Eja dhe ti, bëu pjesë e fitores. Fitore e Rok Dodhajt dhe Gzim Vata, fitore për të gjithë. Fitore për të gjithë.